خان آنها جلانت یان شنبامی سا که آنها مرا و یان یان پوپلی وویتم پایان سیچته تروم یان شمات بو کم نیازیاش چی کان مار کلتور پرندیمی داده کافیلو شما هر تو تولیزیمی نیر سام ما شون تیتین مای دالن اش مای دیشم پوپلی شیبتار اش نی کول چی چفر دو فریم چی فریم رهن شپینتون پو نا پیت سندرومی میت فورد نوک درزومی Po ju pyti kështëm, qka e veçan qytetin e Gjilanit? Po qyteti i Gjilanit, kjo në amarave janë populli vujtëm, po janë si qytet trumë, janë shumë matë botë, janë matë qëtë. Për shfar do bisede, të ngojnë, të pysin edhe të kuptojnë. Apo me ndonë që kjo zbinë qytetet tjera, në vendet tjera? Po ndashtë ta zbinë, po gjithmonë mund më konë, mos komunikimi. Mos përvoja, mos dalja, izolimi, edhe kjo në tërsi, njëri sa ma shumë që ti në maj dalën, është maj dishëm. Edhe pa kërë shkodhë, kërë shedhë qka, përmirëson, po bëjka, s'po bëjka, merë një korrigjim, qka bën edhe qka zbën. Ana Gjilanit është dalë qysh pej viteve 68, në përëndim herët. E kem një zjashtë që kanë morë kulturë. Perëndimit edhe ka fillu shumë herët të civilizimit, si për shkollë, si për qytet, si për rrugë, si për përshëndetje, si për në jacarim, hindërmjet, shumë letë e zidhin problemin, nuk shkojnë në kërësim. Ka ndodhë me në qytet Kosovës që nuk e ke gjithë këtë dukuri që e posetën Gjilani? Po dë është me ranë së provë për me mujtë me gjithë, kone nuk më kararë rasi, Po njëherë këmë qenë në spital Prishtines dhe kërë afrova të të pagesa, po më pëjtë kaj tjetë dhe i Gjilani. Eja tha të kemë punë me juve, tha se ju shumë po kuptoni, kërse tjerë kërë të vinë, s'u interesën një faktur të pagesës për një njëzim të abonë. Do më thonë, tjetër kush të regonë kush jeti se, unë e se di kush që mone. Do thëtë, tjetër kush të ajep edukatën që ka jetë u sjellë rrugës e të regonë një pasqyre gjatë punës tënde. E aty, shumë herë këmë Po në shumë vende, a jo Gjilaniti një matë butë, a jo Gjilaniti, hajde bojmë dhlamë, a po pëtën. Edhe një është që janë shumë bëmirësa, dhe më thonë, ana Gjilanit, vitet e 90-a, kërë i ka qelë shëqatat në Terezë, edhe punëtorë kërë i më konë punë, që kam pasë tarënat dëptarë, kam pasë të mirë shumë, kam thonë mes shogës ngushtot, dhe i mërë e një punëtorë që Kush ka thmi shumë rroga si dhe, në shkon në fund mujit në të merë vaj, milë, shqeqer, me kolicë që në t'i plëtsër kushtet për fmi se u konë papunësi dhe që shumë pipunës. Edhe rrogat e vogët dhe më thonë, dhe në parë, kjo u konë në statistikë, Gjilani u konë mirë humanitare, mas mirë t'i përdhona për viteve 90-a dhe 99. Dhe më thonë është një qytet humanitar, është bëmjes që ndëmën me zveti. Ta është që shëndroni me vendit pune? A ka mjaftu shumë si qytet hapsir punuse? Jo, nuk ka. Absolut ma vendet punës të mjaftu shumë. E rini, a ka kështu a shën një divizje shumë? E rini, ka po vendet e punës i nbyllë, nuk kanë mbyllë fabrikat. Se Komuna Gjilanit para luftës kanë nëmrua fër 15.000 vendet punës e ka pas industriat forta, kominotit danit, tekstilit, na kemi qenë fabrikë batarijave. Që shdo fabrikë o konë ka 1.000 punëtorë, 2.000 punëtorë. Qeliko, Kosova Transe, Marabin, qësër agrokulture, plus në basë kombinatit dëhanit, u zhvillua dhe bujqësia me prodhimin e dëhanit. Ka qenë një vrimdari që ka pas punë. E ta është, ma shumë është në biznese private, jo qëtetit, nuk ka. Kam të regoni qëka jeni me zveti, ndërën për shëndetje? Na jemi shokë, këna punu bashkë, kolegë. Që sa vite? Pre vitet, 8 vjetë. 8 vjetë në përfundimin e vitet. 30 vjetë. Vazhdoni me qenë e në të shokë? Po, këte kemë pas arkatarë, në këmë qenë punëtori me qëgjërisë. A, këtë ka qenë arkatarë jonë, paret në ka shpërnda. A shpërndoj që kështu heqë? Po, këna vonë, po. E këndurë shlirë? Po, që shtetit. Po, e koptova hajgarën, po më shakos, po e thënë. Po, ja, ja, këna vonë, po. Po, i kanë meritu që ato rruga, kanë punue. Me që ato rruga kanë mojtë familinë. Mirë, jemi konë, nuk o konë keqë, politikë më se ngocë, nuk o konë shumë keqë, ta është ma mirë është. A po më të regoni që ka ju kanë bojtë shoshri deri me sëtë? Shoshri që na kanë bojtë, na kanë bojtë besimi edhe mirë kuptimi, se na imi konë në rëkupimin e sërve, sa që
vitet 89, kërë ka marrë kushtetuta, dhe më hënë 90-ën, minëherë kanë fillu e masat e jarëzakanshme, sërbesh privremen e mere, masat e dhënshme, sa që i kena pas në drejtorin tonë, kanë prutier që me thonë me bo presion, edhe kuadrën në kanë largu. E nata një desh me pas mirëkuptim me zveti, me mbajt një tjetrin, që mësë mu mashtru letë me ranë në gratës ka tynë edhe kena mojtë punën. A me ndonë që ka shëqëri të besushme sot? Nuk bënë me hu shpresën, edhe nuk bënë se në qëfë se e hupë në shpresën, një gabimtari vetë që s'po muj me gjithë një shpresë ose një shakë. Do të thotë, vetë besimi e formën besimin. Vetë mos besimi e hu besimin se s'besot dhe kosh në ty, kosh ti s'ti besim për vetë vetën. Na jena gjinë kushtet më të fështira, si dhe mos punëtor të fabrikës tonë për flasë dhe përgjësi gjelani, dhe me thonë, tu i besu një tjetrit, tu i treguë, tu i përcjellë, që puna përcjellin, që puna bojnë, edhe kena majtë punën së bashko. Se në kanë qitë 26 muaj, për shkak e mbargës, pas mas 26 muajve, prapë që ka imbi kona si mishë, në kanë thinë fabrikë. Po, i kena një mund një tjetit, kush ka gadit, veç më smehu venë e punës. Me që keni qenë edhe kolegë, po. Anë të regon një ndodhi që ju ka ndodhë gjatë asaj periudhë dhe sa keni qenë bashkë, po që nuk e harro një kërë dhe e kujtë një shpesh sa harbohë një bashkë. Po, ndodhia ka pas pëllëtë se neve kër në kanë thirë për zdi në punë, pikë së pari, janë nesën me në përzi kuzhinë në ushimin, se na besimtarë për Simon nuk e ha mishin e derë, edhe ja filluun në kazana tjerë. Edhe na e bënëm një përcian, shkumë të e drejtori teknik, a i kështë shefi unë të një bo drejtori teknik, e i thamë, pse kështu neve me në adhonë në ushim thotë, konzerva juve mirë. Po edhe unë e që se ha, po me jo thonë, më se hani, thonë që kjo për në pengon neve ushimin tonë, dhe me thonë sërbaj. E shkumë e bënëm një ankes atë, shkumë drejtori të ajë, tha pe, di, pos, di, thash, jo, thash, për dhe me ndo drejtsin, thash, dush me marë, se nga kemë punu atë në mashenri, shtiza, një gjilpon, dhe gjilponat do të më konë, ndionë të në pretë, thash e vëne, këtu thash shpirtin tonë, edhe shty e konë, kur ta desh so po therë tonë, ka me therë të te, atë te ke bo si gusht, edhe pe shtyjnë ty s'po thera mu, dhe me thonë, për juve me shderit mire, neve konzeva, që të konë mundon edhe lukëthi, pi si, finve konservancave, dhe thotë, ka pas pjatë, por na jemi të përvalu shumë. Populli shqiptar është identik që se diqka o Kulla Kovacit, a edhe një. Kulla Kovacit është aj hekri kryesor që qëfar do hekri që regulot i bujqësis, kosa, shakica, teshlica, patkojt ketë, rehet në qatë hekër. Populli shqiptar është një kull që qëfar do frime që frinë, rehen shpinë tonë, por në apet që ndrojmë imit fortë. Nuk dërzomi. Nuk dërzomi. Po e mbyllu me këto, me këtë fjallë të fundit, këtë intervjistë, është fjallë shumë e bukur. E në jemi se e din ai që e ka përjetu Kulla Kovacit që ka është ajo midis punëtërisë, që qëfar do hekëri, rejet ka litë në zetë, aty lakohët. E na jemi qaj popull që nuk lakomi kena me qëndru i fuqeshëm që gjithë ka rejet në shpinën tonë, por na prapë se prapë kena me egzistu. Nuk lakomi ka lajë. A në dejë shumë dhe u mishtë e këtë si. Pa më dhe u për juve, i shrala e punë shneta, kini sukses. I shrala që ndronë e jesu.